Shumë të burgosur politik kaluan vitet këtu. Më parë ishte pjesë e Kolegjit Saverian, por nga viti 1924 e deri në 1997 shërbeu fillimisht si burg e më pas si komisariati i policisë, ose si që quhej ndryshe, dega e punëve të brendshme. Në qytetin e Shkodrës, sapo është hapur Muzeu i Dëshmisë dhe i Kujtesës së Krimeve të Komunizmit. Aty sillen dëshmi të krimeve dhe persekucionit të egër ndaj intelektualve dhe kundërshtarve politik gjatë regjimit komunist. Kjo është një nga ato qelit e këti burgu, e burgut të Ish-Degës së Brendshme i quajtur në Shkodër, në të cilin kanë kaluar kalvarin e vujtjeve shumë intelektual, shumë patriot të këti qyteti, të cilet për vite më rrëm, deri në lirimin nga zgjedha komuniste, përjetuan të merre. Shikon gjithkush se si kanë ka jetu njështë kam nejë tonë, atë natën e lumen të i menu se ishte e lagun kam nejë në kam, e më qitë në këto për Birucet, edhe kalova në për da oficera, më thonë, ta shtip shtoj Shqipnia, sikur unë ishe në kriminet, gja ishe vetë 28 vjeqë. Edhe më kanë marë, më kanë qunë në pukë, prej atje mëse më kanë qunë në shumë. Qa ju në gjallë kur unë e hapi këtë derë? Unë hapi se këta janë kanë vdekje prurëse. Kanë Biruca vdekje prurëse. Këtu së kanë lanë asë muaj rosë. Ky është i vetmi muze në Shqipëri që do të dëshmoj për qelit e hetuesis. Drejtoria Tea Çuni tregon se çdo ditë po pasurohet me kujtimet e vuajtësve dhe familjarëve të tyre. Kemi edhe një sallë në të cilën janë ekspozuar disa dokumenta të kohës, gjithashtu disa objekte të cilat janë sjellur direkt nga familjet që kanë vuajtur nga përsekutimi. Janë kryesisht objekte të përdorura në burg, dorëshkrime burgu, libra të shkruar në burg, gjithashtu dhe letër këmbime me familjarët. Muzeu i hapur për vizitorët u mundësua të ngrihet në pronën e provincës franciskane në Shkodër. Ndërtimi i tij nisi 4 vite më parë, në mjediset e një prej ish-burgjeve të shumtë të hapur para vendosjes së diktaturës në Shqipëri.